mami. Ama shpëtova që mora këto ndriçuesit të egla, moj. Të bukur po, ekonomik po, ku pas kam qenë, moj ma, wow. Dëgjoj, do t'i marrë dhe ty se kishin bërë ulja ata. Po, t'i marrë zëmra jotë. Ika tani të marrë njerë këtë mavri, unë se më ka bërë mera, ku vënuan këtë dreqë. Ku vajti kjo burë këshu, moj, we. U bëvon, moj, ku mund të jetë kjo, moj. Abonenti kërkuar, thot, ka fik telefonin. Heq më bëri me rak këtë dreq. Ku vajti valë kjo, moj, ku të jetë? A, sa ta si e lësh kokën more uruar, po e ditë qdo të bëj, apo jo? Ku je? Ku je të ardhë mbra pa qafe, ku je? I kemi ju. Fërë stop. Si e, ku e të shukru, ku je? Ke pirë prap? Kush? Të shi, do më t'i gjosh i herë, pas taj do më një kuptosh edhe do në reflektosh. E djej këta. Dëgjo, unë as të dëgjoj, as reflektoj, as qaj se nuk më plas fare. Unë do marë plat qëka të mja dhe do iki sa unë nuk të duroj, do të më tu qelbësir hale mutit. Ma në dzive jetë. Të gërët. Dakor, do më t'i gjosh, do qash, pas taj do më dash. Dakor? As nuk dua të dëgjoj fare se do iki nga mamaj, ore do të le, do ndajemi, ore. Kaq po të them, nuk të duroj, unë do iki që tani. Po një minut. Ja sa të spjegoj. Sa dora ka puna, direkt thash të vinë shpi. Po, pse serdhe? Se më doli të cufi për para. Shoku ushtris. Aaa, të doli cufi. Po qatë e shkretive të mave. Ashtu, e? Ullu se së mbajnë kemet, ullu dhe më sëqaro. Po. Ullu o plerë, o ndyrësir, ullu. Ullu, qa kishte cufi, fol. Cufi ti kishte vdek vjera, mos e pyt që e ka ndurë. O, ashtu, e? Kapi dhe mu e qamja, po jetë qave. Më falë, po ti për qa qave mirë cufi t'i vdish vjera, po ti qa pate? Ka i shumë të dhimës të ajo? I ma gjirosha, kur të përvdes i vjera vu. Ku të thaf të goja, ku të thaf të goja të thaf? Shjel bësirë. Palo burë, s'të vjen zorë. Nese, po pëse që që mora, kështë që kam qa, që është për vjera ti me u, kështë që është për të ati. Nëjse i thashë unë për ndurës nuk është problem, thashë unë. Po. Dhe të qoj unë, i thashë. Po. Po me qaj e qove se ti s'ke makinë, me qaj e qove ti, me qaj e qove ti. S'ka makinë? Po. Në makinë në tate. Dhe unë makinë. Ke marë makinën ti me paleje? U edhe në shpia, pas që ti po fleshe gjumë, edhe mperi kesh të zgjosha. Po mos të vinte kesh se pot më kishe zgjuar, nuk do ta kishe lenë. Ti nuk do shkoj në durës dhe nuk do kishe pirë. Që të bosha, mora qesi dhe u nisa. Shkoja durës atje, e? Po mirë ma u nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj, gjysore me shku, gjysore me pi kafen atje, gjysore me ardhë, shisa e ke orën, më ndyrësirë, shisa e ke orën, më shelbësirë. Një minut. Shkum atje dhe pim kafen dhe qam vjerë. E mora vesh i epi se s'kam nerva, do iki do të le, nuk ka. Pas taj më famu, fa s'ke për ti, këtha se kam një sebep, do pim ka i gotë bashkë. Qa se bepi kishte, mora, vajtet për vakimër? Po, e qam në vjerën, pim kafe, e qam. Mas asaj, tha pasaj, tha kemi atë se bebe, tha si higu vjera e për cilu vjera. A, e kuptova, vazhdo, për cili vjera dhe shope, se edhe unë do të për cil nga jeta ime. Nuk të duroj, do të në ty. Je vërzit e shope, je vërzit. Ndyrësir. A, ti këtu, ku shkarë? Mu bërë e peshqesh, mu bërë. Je gare se së të duroj do të turp të vi, kam një jetë. Duroj erën të dhe qelbur. Do shkosh me pushime? Do iki nga mamaj, arre, do t'jap divorci. Nuk të duroj do të me. E ke ndave, ndove, fa. E kam darë se nuk të dua me. Pik!
Je thjesht një pianet ordiner, ja qaj e që ma kënë zirë jetën. Do me thonë, mos të themat lajmin e keqë. Nda që thojë, nda që mos të thujë, unë do iki. A ka me lajm të keqë se ky, vajte kaq vite ma kënë zirë. I gjerë e drejtë që ndej. Po ka me lajmë keqë, më të fortë se ky. Pa daj më themë. Qa do më thuash, ha? Qa do më thuash, folë? Ka unë patetën tate. Kjo gjithme është me faktë, faktikisht kjo gjithme. Po me patentën di me gjdoje. Po kisha varë patentën për sigurimra. Po jam i sigurët se e di ku e kam lënë. Ku e ke lënë? Mes Tiranës dhe Durrësit është autostrada. Po. Aty dhe da kemë se bora karambole aty unë. Ke bërë dhe aksident? Po, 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 pa tjetër, pa tjetër, por dhe aksident. Aty dhe duhet tjetë, do të qojmë gjese, e, dhe do, do ishë. E gje unë, qkeni? Jo, shiko si do të abeme, ja, unë me ty nuk vazhdoj do të më këshu, këshu nuk vazhdoj do të, ja. Do ike? Ja, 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 nuk ike unë. Po? Kjo është valigja jote, futi gjërat, bëj gati dhe mu shëroga kjo shpi. Erdhe! Pa më dhënë qelësat e makines, pa më reguluar makinët ma bësh nuse të remu aktu, pa më gjetur patentën dhe pa u bërë esull vetë, unë nuk të pranoj sa të kesh jetër. Merë valigjen, shporru dhe zhduku. Dakor. Digjoni, jo të dëshmitar. Digjoni, halen, digjoni, halen. Digjoni, jo se të thonë, burra ti torturoj gratë. Faktikisht, është e kundër ta. Jo, barabë. Gratë! Gratë i torturojnë burrat, si mas qeve tyre. E pa pikë turmi mire, të të qirojnë të flesh të komëshia.